Kjo emision ndalohet për fëmijë nën moshën 16 vjeçare dhe për njerëz pas sensumorit. Gjumë të dashur dëgjus, wow, my friends, dhe jeni duke dëgjuar Radio Prishtina, jeni me Mushu Kriju në studio, bashkë me Luandur Mishin, Barcelona e ngumë një kongë që dhejtë ka influencu kogja. Tashti, besoj që na falem pak më jetë, për i kazojmë edhe të dashurve që të tjenë të në ndjekë, për mes online, për mes YouTube, kanalin tem zyrtar, këta më në mendje këtë emision edhe podcast më vonë, kur fakt jepi një director's cut, edhe të njëjtën kohë jeni live stream për momentin, ose jeni real time në Zëri TV. Dush me knujë gjithësysh, se zban. po knojmë. Shka po knojmë, mas pari është ideja, sa na me t'ja dhonë një rënë, po. Shka po këtë qëtë me knujë, anglisht është shqip. Preferoj muzikë shqipe me knu, për arsye se kom një majerët, edhe kësha po qef me t'një përsëri une, edhe për kënaqësinë e dëgjuesve, besoj. Pa tjetër. Kom një kangë për zemër që është shëndru nështë edhe në arja dhe ka hynë repertorët muzikës klasikit shqiptare. Okej. Okay. Dashnor të bana. Është kangë shumë e bukur. Dashnor të bana. Të bofsha. Mishë të Shamir, Luandur Mishi. Let's go. Dashnor të bana, unë ty zemër që mi prune, rezet si hana, zemër që mi prune. Qabot, jo qabot. All right, Luan, këtë që mu me bonë, është me thonë, ti përfamdje që ke, dhe ishte super knaci me bonë, laf edhe një intervjist, kështu të taman, këtë aldole, mos mi jepë qatë zërë me atelin e zorit. E di që në atelin tjetër. Pa posh, bla, këtë aldole dhe me thonë diçka. Dhe ju me bërtit, se në që dite. Falënderit shumë. Yeah. Ishte për një me pa e fry shumë, intervjisa ma e bukur. A dhe, bëse që kena mu po dhe, kena me pas rast edhe hirave tjera, tash përshkojmë edhe njerë për krymë me kongën Aredin Pasha për projektit Tre Konshi. Tre sot tre qenë. Dizë Aredin Pasha, mi që kam mirë një remix i bom edhe i përpunum prej Ermira Gjitakut, Libun Jupullit edhe Zëtriut në fjallë, Mr. Luandur Mishi. Let's go. Faleminderit. Thank you.
Thank you.